Nuk ka vend më të bukur për mamin dhe për gocën. Bim, che abbiamo fatto scambio posto, avete capito voi? Në qoftë se për fëmijën vendi më i mirë i mundshëm është krarori i nënës, edhe për nënën vendi më i bukur krarori i fëmijës, vajzës. Ka më mirë shpirt. Lum unë që të kam, o ka shumë. Po ngjoj rrahjet e zemrës tënde. Ja bëjmë kështu tuk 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 tuk. Shyqyr që s'na ka parë Arli se bëhet xhelos. Shikoni ku është aty, po shikon Vladnikin. Ja t'ja tregojmë kush është. Ja ku është Miqi, Mistreci. Pingjo, shiko ku të na shikonte. Ke që mama ty o nuqe. Ke që mama ty o shpirti mamit o ami, o niq, o bila vogël e mamës. Këshë mama te. Ku është Arli, ami? Ku është Arli? Ka ikur ai, va bene. Atë ku lexon atë këtë. Ai, ai, është ai janë emrat ato. Mos e bëj më. A janë emrat tanë ato të tjerë, po. Mirë. E, gjo, gjo. Po do të të imi edhe Elketis më bu. E, ato me artën, ato me artën, ato me artën. E. Bravissimo. Atë të Alketës, Ashtu siç është, e ke parasysh kur bën foto që vetë skanon fotot, ato faqet? Që të më bësh PDF-et e... Shikoj që ka këtë më që telefonin tënd. Hey guys, hapëm kamerën, sot sa kam publikuar një vlog, por dua t'ju tregoj diçka. Më ka ardhur një dhuratë, mendoj se di se nga kush është, është nga Milena. O, sa bukur karavan. Milena. Sa bukur. Po se ta tregoj një nga një. Ky është një libër. Ua, sa bukur. Është një libër që na ka bërë Migena. La Famiglia Lemnusha. Ma neme. Do të shikojmë nëna. Oh, shpirt! Jo. E mami. Opi! Ma perché io non mi piace? A me mi piace molto. Uno di due. Che cute. Ma, ma, Po dale çik. Che carini. Praticamente col babbo non c'è neanche uno. Come no? C'è qui. Ah, sì, bello. Sa e bukur. A me piace. Ah, guarda che non ho visto la fine. Bellissimo. Po ku qa ka që më mere kështu? Ami, na mbulove me pellush. Migena, shumë faleminderit. Shumë. Shumë, shumë, shumë faleminderit. Shumë. Superman. A hik. Në frattempo babi këtu që po pren setët dhe këtu është seti. Edhe pse me grip, ne vazhdojmë punojmë. Jemi operativ. Puna na thërret. Po. Crema contorno occhi. È arrivato zio. Perché? Babbo, zio ti sta prendendo la macchinetta. Va bene? A mi mbyllë derën se ftohtë për lalin? E bëjnë atë contorno occhi. Arri do kërcej. Prit. Pastaj ke shampo dhe olio. Shiko që Viene lush. O guys, që bëjnë këtu? Po që ti. Si ditë e shtunë, dalin ca majmun. Si për shembull një shami. Do ikim në mercato. E goca, jemi ulur me dy hallat e mia të vogla dhe me mamin dhe do të pim kafe këtu te qendra. Për momentin është mami dhe halla e para fundit. Halla e fundit ka vajtur të na porosisi, si e fundit që është paguaj, si thoni. Ma, më shumë jep, më shumë i bëj. Në Samauro janë vënë arredimet e vitit të ri që do vijmë për të ndizen edhe kam markat. Jemi ulur. Kam një bebi vogël të Çka memi? Memi. E Uj bukur. Po i zë, po të në kur thotë ajo, unë çfarë të them. S'mundem. Erdhi halla e vogël, po pim kafe. Dhe e nisi ta paguante e para fundit, po përfundovi e vogla për të paguar. 5 euro. 5 euro. Po pim një kafe. Si po O, Amarido. Amarido. Kemi 30 metra tub. Dhe do ta presim nga 10 metro ditë për ditë. Sa herë do ta presim? Ha? Sa herë do ta E muj, Sa herë? 3 ditë me 10 metra. O njerëz. Amarido nuk Me 10 metra. Qa ti? Amarildo thot 3 herë, juve qa mendoni? Sa herë do të prerë? Tani do t'i bëj shembull unë Amarildos, edhe juve që ta kuptoni, se ndryshe nuk e kupton Amarildo. Hajde Amarildo se do ta bëj me shembull. Hajde çik. A ngjove? Ja do ta bëjmë këtu shembullin. Tani, ktheu çik këtë ta shikojnë ndonjë njerëzit. Ky këtu, ky këtu, e zëmë se është 3 metra tub. Po jo 3 metra, the 30 metra, e. 30 metra. 30 metra tub, ky këtu, i gjithë, deri poshtë. Okej. Dhe unë të thash, do ta presim nga 10 metra çdo ditë. Sa ditë do presësh që të vend 30? 3 ditë po. Akoma vazhdon. Priti Perché çik quello che hai Amari. fatto tu è troppo piccolo. Po i ti zot. Prit. E bën llogari. E them se është tubi ky, okej? Fillon këtu dhe mbaron atje dhe janë 30 metra. Po s'janë Tan- 30 metra këtu. Po e zëm pra. Dhe do ta presësh këtu ti. Një ditë, 10 metra. 10 metra. Dhe një ditë tjetër këtu 10 20 metra? metra? Dy herë. Ne. Gja unë da. Ku ta presësh me atje? Është gja i prerë. Dy herë. Beh, oh, bah. Jo tre herë. Dy herë. Rifai lo stesso, rifai lo stesso procedimento. L'abbiamo Goca sa po erdhi Sonila edhe mori produkte për kushurin e vetë se s'mundesh të vinte dhe Sonila kishte bler këto arlit. Shumë faleminderit Sonila. Sonila ka një çun. Edhe me që është mam çuni e di se ç'a duhen për çuna. Sonila shumë faleminderit zemër, të puqim. Hi guys. Kemi dalur te Ipri se do çojmë gocat që të bëjnë ski dhe unë do ndryshoj një diçka që kam bler herën e fundit. Edhe do mbaj një orë këto, dhe pastaj do ikim në shtëpi sa Marita në orën 7 do qethet. Jemi këtu, sapo kemi bërë pagesën. Ja, do futen të dyja dhe unë do rri këtu, më duket se do ha një krep, këto do thanë aty, unë do ha. Hajde t'i marrim, shpejt, shpejt, shpejt. Mm, serve un documento. Entra. Ce l'ho io, vai, vai. Sì. Grazie. Unë do ha një krep Jam që jam Sa të vishen gocat Se unë nuk futem aty brenda Se po u rrëzova Sikur vetëm një herë Duhet vinë ambulanca Të më ngrejnë lart Vaj Kape pinguinin se rrëzohesh Vaj, avash Vaj, Simo E, è andata. Ami, Ami, vai. Occhio che cadi, eh. Ami. Tommaso! Vuoi che facciamo una piccola cosa e poi rientriamo? Dai. Senti che giocano. Unë do marr një krep dhe gocat lozin aty. Ndërkohë kam marrë dhe numrin, kartelën këtu që duhet i kthej gjitha gjërat pastaj. Është shumë bukur njerëz, shiko. Per YouTube intanto, non ti prendo. Solo le mani. La Simona e Ami. Ami! Ndërkohë unë, jetë. Shikoni ka. A, Ami me të grricurat e Arlit. It's me. Avash. Il numero 84 è pregato di uscire. Come va? Bene. Benissimo. Është shumë ftohtë dhe duhet rri këtu të pres goca që lozin. Sapo kam ngrënë një krep. A di se sa ftohtë që është për jashta në këtë orë të rrish që mos bësh asnjë gjë? Brava! Është shumë ftohtë. Juve lëvizni, po unë që rri në vend është shumë ftohtë. Po mbërdhi sot. A di çfarë do bëj unë do vesh xhinset për mitagetave se po mbërdhi. C'è anche la Camila qua. Dove? In giro. Ciao. Dai. Ami, andate, giocate. Vai. Jemi në shtëpi, guys. Jam jo si menç. Apo Çikarli mama? Jam në shtëpi, jemi në shtëpi guys dhe unë kam marrë xhinset i ndryshova ato që më blevi vëllai, mora këto tjerat, se nuk më pëlqenin ato se si më rrinin dhe kam marrë këto. Tani do t'ja tregoj dhe më mirë dhe duken këto. A tu fai come me così? Se fai? Sì, fai. Così? È Così. A po nisi perfetto. të tregoj xhinset si duken? Kështu duken. Tata, Simo, tu testi Batman. Bello. Batman. E io gioco. Arli, ku e theve tabletin? Dal ta shikoj çikun. Jemi Viber Natalizio. Dhe unë me çaj, se jam akoma pak me grip, ma ka sjell mami çaj. Edhe po pi pak çaj, kurse Nuçin e vogël e kam këtu që po pin pici. Amarili është këtu. Amarili po pastron pak makinën. Do bëj diçka për drekë dhe nuk e di më pastaj çfarë do bëjmë. Pastaj do dal një xhiro nga Lidl, nuk e di. E unë do vi me ty. Atëre, ma, ik merr një gjë tek dollapi ime. No, no, no. Vajta. O ma, ço më ik merr një gjë te dollapi se ta jap unë. Jo, jo. Po pse nuk mund të shkojë nëna te banja? Jo. Do bëjnë çiçin. Jo. Ku ta bëjë nëna? Jo, vetë. Më presim. Ama, ik merr një gjë te Ildi t'jep Jo. janë do. Ti e më frite. U, hajde, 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 të marrë unë të qëtë të shpi. Ama, merr televizorin, që të shtëpia jote. E bleu gjyshi. Jo, jo. E bleu gjyshi atë. E bleu. Jo, jo, vazhdo. Sa të mbron ai ty. Ky më ka gjanë hiq mua. E mi O ma, ik merre që ka gjaketën te dollapi, se ta kam lënë ty. Jo, jo. Mos vaj. Po mirë, unë nena pse të bleu komplet ty. Kush ta blevi këtë ty? Prima sono mie, se sono mie, Ore, më kthe përgjigje, këto kush t'i blevi? mami. Jo. Ti blevi nëna bu? Qa? No, no, ti. O ma, do marrësh robotin. No, no. Do marrësh... Gjë që... Ama, do marrësh në që mua, se ti jap unë. Em, Jo, jo. Do marrësh... O, iku nena, ti marrin. Iku. Jo, jo. Jo. Jo, jo, jo. Jo, po, Mia na tu. jo, jo, ma, ma paketa sa ti mustaqe. No, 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 no. Pse? Veni na tu. U, më di, o, ky s'le gjë, më kom. Ko, ta fika. Sì. O, zot, po unë qysh të bëj, me mi do i kërë këta. Ti, Alketa, hajde, Arlin, mos e bjerë të shtëpia ime. Hajde, lere me babin edhe të vinë keta të shtëpia ime. Dhe ami, këtë lere këtu. Mama, di që do marrësh ti? Do marrësh atë që bën kafe. E, Arli s'pi kafe. Ai do të rrajtë. O ma, a di që do marrësh? Pemën, o ma, se ti s'ke pemë. Ja. Që do pemën ti? Mishko, jo vlogot. Qa do? Unë e kam gjanë mamin tim. E Jo. dua shumë unë mamin tim. Jo. Ti e do mamin? Jo. Nuk më do ti mua? Jo. Unë e dua mamin. Unë jo. Zes jo unë. Ti jo. Ma si unë si pipes. Unë jam një principesa. Jo me bio, do ikur, e, kur të kthejnë kurrizin këta. O mam, tha mua, ajo jo tha ti je një principesa. Ah, unë jo. Atë dhe jefsha i mu të Arli. Po ti se Ti kishe. e një, një të bzia që me e ribotot. Ti je një qelbësirë që më merr robotin, thot. Unë do i marrë të tëra e do i çoj te xhiu. Jo, Ildi të blen akoma, ka lekaj. jo, jo, jo. Ti non è una GPS. Ti nuk je principesë. Të mamma. Në mi unë do iki te ajo, çupe Almës, ça e quhet? Noemi. Noemi, do vish ti? Jo. Apo do vish me Rri mamë? vetëm mamin, maj. Mm? Çuni, rri vetëm me mamin. Se daj. Pse si ke me babin, Tireta? Se më dua mami. Po unë e kam unë, mami. No, unë jo. A? Ti jo. Ti non te una di bubesta për mua. Po ti ke Ildin, e? Unë do. Mami Ildin e qupen tutti. I kam unë, thot mamin, Ildin, çupën, gjithë unë. A, Jo. unë jo, ti po i ke te. Ciao, Alketa!